Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vuani nga gungat në këmbë, jasti ti heqës nga këmbët brënda një natë të vetme. Kur gishti madh dhe vion në drejtim të gishti të dytë dhe formimi quhet bunion, kjo shkakton një dalje në form gunge në piesën ansore të gishti të madh një shpërsim të lukurës dhe indeve, pra në zonës të prekur që shkaktoj në dhimbje. Ndo një herë një qeske mbushur me këtë lëngë zhvillohet në binyje. Në shumicën e rasteve nuk është e qartë pse zhvillohet, mund të jetë të trashëguar, gjenetike, dhe në disa raste është e lidhur me një problem si osteoartriti ose artriti reumatoidë. Me gjitha të, pavarstisht shkakut kryesor, veshja e këpucove të ngushta ose jo komode, ka tendencë që të përkeqsoj problemin, cilat janë simptoma dhe problemet që shkaktojnë bunion, vështirësi gjatecjes për shkak të dhimbjes, inflamacion dhe ëntje të shputës të këmbës, kjo e fundin do njëherë infektohet, Këmpa mund të zgjerojt taj shumë sa që të bëhet të vështirë që të gjesh këpucë të përhershme. Ju mund të zhvilloni artrit në gishtin e math të këmbës, gishti dytë mundet që të deformohet gjithashtu. Në raste më të rënda, gishti i math mundet që ta spostoj si për gishtin e dytë. Përdorimi i këpucëve të duhura nuk e shëron deformimin, por mundë që të ngadalsoj dhimbjen. Idealja do të ishte që të ndiqni këshillat e mjekut specialist për të diagnostikuar dhe trajtuar që regullimet e këmbës, medikamentet mundën që të lehtësoj në dhimbjen, antibiotikët mund të nevojite nëse lëkura dhe indi mbi kyqin e deformuar mund të infektohen. Kirurgia Kirurgia mund të këshillohet nëse ndryshimi i këpucëve nuk po lehtëson simptomat. Qëllimi i operacionit është të rregulloj sa më shumë që të jetë mundur dhe të lehtësoj dhimbjen. Zakonisht nuk bëhet vetëm për të përmirësuar pamjen. Kjo mundet të bëhet duke përdorur një anestezi lokale ose të përgjithshme dhe zakonisht jeni jashtë spitalit në të njëjtën ditë. Kjo recet është mbajtu larkë për njërzve për vite me ratë, është dukë plotëstishtë gungat kockore në këmbë në mënyrë naturale. Një nga problemet më të zakonshme që njërzit vuajnë sot është pa dyshim gunga kockore që e cila kryohet në anë të gishtave të këmbës, ato kryohen nga nështë metabolizmi i keq, infekcionet, djeta e dobët, këpucët e parahaxme dhe gjithashtu. Mundet që ju të përdorni këtë recet për të shpëtuar plotësisht prej tyre në mënyrë naturalë. Ato zakonisht shkaktojnë shumë dhimbje, njërëzit të cilët i kanë ato e gjejnë shumë të vështirë për të gjetur këpucët të përshtaxme për të veshurë. Mënyra më ekstreme që mund të zhduk ka është operacioni kirurgikal. Vetë procesi është shumë i dhimshëm dhe shërimi i kërkon një kohë të gjatë, por fatë mirësishtë e dhe metoda më pak të kushtueshme. Së pari pastroni trupin nga depozitimi i kripës. Merë një disa gjete dafinë dhe hidheni në 300 ml ujë dhe zdjeni ato për 5 minuta. Hidheni lëngu në një shishe dhe lëreni të qëndroj ashtu, deri në mëngjesin e ardhshëm. Në mëngjes, pini një filxhan nga lëngu i përftuar. Gjithashtu mundet që të pini nga ky lëng edhe gjatë ditës. Bëjeni këtë trajtim për 3 ditë rresht. Sigurohuni që jeni duke përgatitur një pije të freskët çdo mbrëmje përstëriteni këtë trajtim pas 7 ditësh. Kjo pje me siguri do t'ju bëjt të urinoni shpesh, por kjo është diçka mjaft normale. Kjo nën kupton që kripa në trupin tuaj po filon dhe të largohet. Ju mund të shihni rezultatet e para vetëm pas 10 ditësh. Gungat që shkaktojnë në këmpë të këgishti i matë bëjnë ndryshimin e strukturës të kockave. Këto gunga janë një qëregullim ku ndryshon gradualisht këndi këtë skor i gishti të madhë. Shka që të shfaqës të këtyre gungave janë të ndryshme. Më kryesoria është veshja e këpucove të ngushta me majë. Simptomat e para e këtyre gungave janë në dhimbje, inflamacioni dhe skuqe. Gjëndja e tyre përkeqësohet shumë dhe mund të qoj dheri në operacion sepse mund e të shkaktoj dhimbje të forta dhe deformim kockor të theksuar. Për të zhdukur ose për të mos lejuar zhvillimin dhe zmadhimin e këtyre gungave, ju përveç se duhet të zgjit një veshën e këputsove të përstachme, ju mund të përdorni edhe këto mënyra alternative. Vaj u lirit, ngrohni pak vaj u lirit dhe masajoni, Pjesën e gungës për 15 minuta Dy herë në ditë Fërkojni gjithashtu fort gishtin Në mënyrë që të nëzisni Qarkullimin e gjakut Në pjesën e gungës Piperi i kuq Piperi i kuq djegës gjithashtu përmban Kapsa i cin Një stupstancë e cila ndihmon Në eliminimin e dhimbjeve Dhe pare hative të tjera, përzini një luk vazelin me një luk piper të kuqë djegës, vendoste një atëmbi përzirje dhe lëreni të lidur me fash, mbajni për disa orë për së rriteni këtë procedur gjdo ditë. Kuba akulli Vendoste një disa kuba akulli në një qeste dhe vendoste një mbigung për 10 minuta për sëriteni këtë metod disa her në dit për të lehtësuar gjithashtu dhimbjen dhe për të zvogëluar ëndjet. Gjithashtu, ju mundet që të shëroni këtë gunga edhe fal lakrave. Dai Health Remedy sugjeron përdorimin e lakrës për të lehtësuar dhimbjen. Lakra ka veti antiinflamatore cila ndihmonë në zëvogëlimin e ojtjes që zakonisht vjen nga gungat. Për të kujdesur për to, mbulojni me lakër dhe me një fasho dhe bëjeni këtë proces për disa muaj e resht. Ka më mili, gungat të cilat kryohen në këmb mund të jenë shumë të dhimshme dhe kur ato ojtjen, gjëndja bëhe dhe më e padurueshme. Ka më mili punon si një anti-inflamator për të reduktuar ojtje dhe dhimbjen, thjesht pini një fil gjan, qaj, kamomili dhe vendosteni bustinat e saj për lehtëstim më të shpejt. Gjithashtu edhe kripa epsom. Magnezi i gjetur në kripën epsom, jo vetëm që ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve, por gjithashtu redukton edhe ëndjen. Një zetë minuta zhytje në ujtën zetë me një fil gjan, krip, epsom, mundet të ndihmoj në përkeqësimin e simptomave që lidhen me këtë problem. Vaj u liri ose vaj kastori, për bërsi anti të antiinflamator të këtyre vajrave, gjithashtu lehtësojnë dhimbjen dhe zëvogëlojnë ëntjen. Ajo që duhet të bëni është të ngrohni, pak vaj dhe të masajoni për 15 minuta. Ky proces do të stimuloj gjithashtu, qarkullimin e gjakut dhe do të shpërndaj kalcëmin e grumbulluar në atë gung. Akull, trajtojni këtë gung me akull një kohësisht, si kur trajtojni gjdojnë të tjetër, vendoste një atë direkt në kockën e deformuar për 10 minuta, për sëriteni këtë procedur disa her në dit për të reduktuar ojntjen dhe për të lehtësuar gjithashtu dhimbjen. Mirë po parës dhe të provoni këto receta të mjekstis alternative, ne ju këshillëm të konsultojni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar, Dhe pëlqyër ato, falimin derit që e pat videon ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!